Një aksident fatmirësisht pa pasoja në njërës ka ndodhur mbrëmjen e së martës, një trailer i malit të zimit Argaro AM991 ka rëshqitur duke dalë nga rruga në orët e mbrëmjes në afërsi të urës së Vrakës, segmenti i superstradës Shkodër-Hanihotit. Fatmirësisht drejtuesi i kamionit të tonazhit të rënd ka shpëtuar pa lëndime. Në këtë mënyrë kanë bërë të ditur banorët në afërsi të vendit të ngjarjes, të cilët kanë shkuar më njëherë në ndihmë sapo kanë parë trailerin e rrëzuar. Më pas kanë mbërritur aty edhe inspektorët, të cilët kanë kryer procedurat e nevojshme për të tilla raste. Kamioni i tonazhit të rënd ka tërhequr dukshëm vëmendjen e kalimtarëve, pasi qytetërisht ka rrëshqitur në një vend që nuk ka asnjë element rrezikshmërie për të dalë nga rruga. Traileri ka qëndruar gjatë gjithë natës në këto kushte, ndërsa mëngjesin e së mërkurës kanë mbërritur nga Podgorica personat e interesuar për ngarkesën, e cila do të transportohej drejt Malit të Zi. Traileri ka qenë duke transportuar çimentor që e kishte marrë në Tiranë, një pjesë të së cilës ka përfunduar në kanal në momentin kur ka rrëshqitur dhe dalë nga rruga. Shkaku i rrëshqitjes së trailerit mendohet të ketë qenë lagështira për shkak të rreshtjeve të rënda, e po ashtu edhe mungesa ndriçimit.